po pyet për rrugët alternative, ne kisha pas mundësi t'ja tregojmë një anën nga rrugët alternative cila po përdoret nga banorët e fshatit, e më pasaj të themi sërish tek barrikada për t'ju shpjeguar pra më nga afër në një pamje nga kamermani Rinor Krasniqi. Rinor, lutem nëse ke mundësi ta përcjellim pamjen këtu afër rrugës alternative. Drën, kjo është një nga rrugët alternative cila është përdorur thuajse gjatë gjithë ditës nga banorët serb, cilët kanë dashur të kalojnë në drejtim të kufirit të Jarinjës, por që për shkak të barrikadës janë detyruar ta përdorin këtë rrugë, e cila zgjat në tërësi rrugën pra nga fshati Rudar këtu deri në Jarinjë zgjat për afërsisht për 2 kilometra, por që janë detyruar ta përdorin. Ne pikërisht sa më herët e kemi provuar dhe kemi kaluar në këtë rrugë. Për ta kaluar rrugën duhet të kalosh mbi një ure cila është e metalt, e më pastaj disa kilometra duhet të vazhdosh drejt më për të bashkangjitur në magistralen që të qëmë për në kufirin në Jarinjë. Pra tash kishim vazhdu sërish tek barrikada ku ishim më herët për të marrë për mes kamermanit rinorit pamje edhe më nga afër të kamionve cilët janë vendosur që nga dita e shtun në mesdit, pra nga ora 15 për afërsisht ashtu është raportuar e më pastaj që kemi raportuar edhe ne si televizion. Rinor, nëse ke mundësi ta fokusosh pamjen